Unë bukur është jetë nga vajra të para, përse ishullin... Nuk e digjem, nuk e digjem shumë në studio. Grindi pak zërë e gjithë, pa? Aha. Është bukur që unë jetë nga vajra, pa mërësisht të tje që unë ishull. Jo, jo, ishull dhe rektorat, pa. Jo, e kishtë në kuptimin... është metafor. Je i vetëm, pra, je i vetëm. Edhe unë si ka vajra që jam, edhe si rebel që jam, do t'i bëj balë gjithë tyre vëmëve, gjithë tyre kooperativeve, me qytetarët bas vetës. Si që bëm me gjatë gjithë muajt fushatës, që arritëm djerë me 14 maja dhe... Ka dhe bledi një. Unë e di si e imaginova, para se se marrë bledi? Si e imaginova. E di si e imaginova, po kjo tani është kotë sa për të relaksuar pak bisetën, se s'ka ndodur akoma në një drame madhe, këpëton më keqë akoma do ndodur, po prit. Unë e imaginova tani për shumë që kryetarë i bashkisë, që kemi për balë, besoj e ka këtë kompetencë, nuk besoj të e ka marrë qeveria, këshillit ministrave. Ti fusi një mur, të arethoj me mur, të gjithë kavaje, po me i mur të larë, si shë bëri Trumpi me Meksikën që i fusi murin, e kjo të arethoj me mur, e të kthehet kavaja në një atrakcion turistik. Njerëzit të vinë, të presin biletën, të futen brënda, se është i vetëmi ishull, në fakt. U fitoj, flasin për të zonë të Shqipërisë, dhe ishte fantastike, për e japë si ide. Për i duket interesant, në mos... Kavaja e kema atrakcion për... Për turizim, jo me mur, pa mur. Jo me mur, pa mur. Prit, pra prit, kur them mur, jo mur që... Kur them mur, jo mur që mos shofim se shbet brënda. Mund t'jetë për shumë një garfi madhi, gjatë me tela, me një lojë rjetë e interesante, ku mund të vishët me pëmre, të rodullë, po... Gjeni një mundësi që, për shumë, të gjitha taj që... Së ndihen mirë me këtë pushtet, të vinë të presi një bilet, që ofë dhe 3.000 lekë të vjetra, për të futu brënda, për të parë, si është jeta në ishull, e kuptam? Është shumë e bukur kjo. Unë këtu të bëja, po t'isha në pëndit tënë, nuk e dija ke kompetencen. Mirë. 3-4 biznesmen gjenden për ta bërë të rjetën, e kuptonë? Nuk është e kushton dhe aqë shumë.